Frutat e detit janë një burim i pasur me acide yndyrore omega 3, që janë thelbësore për zhvillimin e trurit dhe funksionimin normal të tij. Konsumimi i këtij ushqimi të paktën 3 herë në javë eliminon plakin e trurit në masën 13%, duke i dhuruar atij rreth 3-4 vite më shumë rini. Acidet yndyrore që ato përmbajnë janë të rëndësishme, pasi shërbejnë edhe si regulator të shumë proceseve në organizëm. Njerëzit që konsumojnë një vakt me peshk ose fruta deti, të paktën një ditë në javë, kanë 50% më pak risk për infarkt. Gjithashtu, marrja e omega 3 ndikon në përmirësimin e krizave depresive dhe migrenën, si dhe është e nevojshme te gratë shtatzëna, sidomos në periudhën e krijimit të trurit dhe të syve të bebes. Përse preferohen frutat e detit? Është vërejtur se frutat e detit janë shëndruar në pjatën më të preferuar, jo vetëm në kohën e plazhit që shijojnë edhe më shumë se kur, por edhe në stin të tjera. Shumë i pëlqejnë për aromën e fortë të detit, të tjerë për fortësinë, shijen e mrekullueshme, por edhe për pastërtinë, meqense ushqimin dhe oksigjenin e marrin nga uji. Ato janë përcaktuar pa diskutim edhe si ushqimi ideal për një darkë romantike. Thonë se disa të tila në dark stimulojnë emocione dhe ndjenja pasioni, ndërko fuqin afrodiziake të tyre mund të japin nëse konsumohen të zjera dhe me pak limon. Sekreti fuqis nga të smuese qëndronë në substancët që ato përmbajnë, si kriprat minerale dhe në mënyrë të veçantë, glikogenet, thelbësor për kontaktimin muskulor. Këto krijesa të mrekullueshme që jetojnë në thellësitë e deteve apo oqeaneve të përqafuara pas shkëmbimeve apo ujit për aromën dhe pastërtinë që kanë, ja vlen ti përdorësh edhe në darkat mundane. Këtë e thonë të gjithë ata që e njohin vlerën e misterit që fshihet brenda guaskave të tyre. Sepja, ajo nuk ka hala në trupin e saj. Trupi i sepjes përbëhet nga një indi butë, është imbuluar me një shtresë të trash lëkure, me anë të muskujve nën lëkur, një sepje mbledh ujë brenda trupit të saj dhe lëviz duke nxjerr ujin jashtë. Është një nga frutat që ka më shumë vlera, pasi është e pasur me proteina. Karkalecat e detit bëjnë pjesë në grupin e krustacave. Ekzistojnë më tepër se 50 lloje të tilla, që në varësi të vendit ku rriten, dallohen për ngjyra, madhësia dhe shija. Karkalecat e freskët janë ato që kanë këmbët e kuqe dhe pjesën e barkut ngjyrë jeshile. Kalamari është një tjetër frut i njohur për vlerat dhe shijen e tij. Është një molusk me formën e trupit të tejzjatur. Oktapodi është një frut që mund të gjendet lehtë në të gjitha tregjet, veçanëse mund të peshkohet në ujrat e mesdheut. Nga pikpamja ushqimore, si shumë molusje të tjerë, për shkak të pranisë së madhe të indeve lidhore, shkakton pak probleme me tretjen.